Kam parë median ndërkombëtare gjatë këtyre ditëve. Thuajse është harruar Irani, është harruar Libani, është harruar Ukraina nën terrorin rus dhe në fokus është Shqipëria. Për ta e vogël, e bërë e rëndësishme këto ditë, për ne vendi ku jetojmë. Protesta është ndërkombëtarizuar dhe mua më vjen mirë që ne jemi në media ndërkombëtare, pra Shqipëria është në media ndërkombëtare, me një çështje thelbësore, shumë njerëzore e që ka të bëjë me mbrojtjen e natyrës, mbrojtjen e biodiversitetit. Na jep vlerë kjo gjë. Por më dhëmb që jemi ndërkombëtarizuar në mes të një lufte të të tërëve kundër familjes Trump. I kam parë të gjitha CNN, BBC, Reuters, Associated Press, The Guardian, La Repubblica, France 24, e kështu me radhë deri tek Espresso Settimanale sot në mëngjes. Shikoni, ka disa tipologji këtu në këtë buqe. Se pari është media amerikane, që afërmendsh do ishte interesuar sa po mbiemri Trump të shfaqej në lajme. Është një betejë e vazhdueshme në atë familje në Amerikë, janë në të drejtën e tyre, duan ta mundin presidentin Trump, demokratët edhe jo vetëm atje, dhe është e drejta e tyre legjitime. Pastaj vjen media europiane, që është thuajse në të njëjtën linjë ideologjike me familjen Trump apo me qëndrimet e presidentit Trump apo me betejën e tyre kundër modeleve që ata i asociojnë me Trumpin brenda në Europë. Edhe kjo një betejë legjitime e tyre. Pastaj vjen media e fqinjve tanë, ku Greqia shkëlqen si gjithmonë me betejën e saj për të mbrojtur homogjenët grek në tokën shqiptare të Zvërnecit apo më gjerë në tokën puro shqiptare të Vlorës. Edhe një herë, edhe një herë. E brenda kësaj beteje është beteja e Greqisë për turizmin. Greqia nuk do një pikë tjetër referimi për turizmin e nivelit të lartë në Jon e në Adriatik. Italianët po ashtu, në të dyja aspektet, edhe të betejës kundër Trumpit të modeleve të ngjashme, po edhe të betejës kundër pikave të tjera të referimit. Francezët po ashtu dhe habia e madhe janë kampionët e turizmit. Spanja, edhe ata, përfshirë në të dyja betejat ideologjike kundër Trumpit dhe në krahun tjetër të referencës për turizmin. Shikoni, po e përsëris, këto betejat me familjen Trump janë legjitime, gjithë secili zgjedh bëj betejat e veta, po ne nuk hym këtu. Nuk hym këtu. Ne jemi shumë të vegjël për t'u përfshirë në këto beteja ideologjike me atë familje. Ndërkohë që në krahun tjetër, të gjithë këtyre të tjerëve që janë na shikojnë si konkurrent sot për turizmin, e keni aq shumë turizëm ju, sa që ne jemi një pikë uji në këtë tregun e madh të turizmit. Na lini mërë, na lini të rritemi dhe ne, e të bëhemi edhe ne konkurrent në turizm. Na lini mërë edhe ne ta zhvillojmë këtë degë të turizmit, sepse na vlen, është ekonomia jona, e ne nuk mund të vazhdojmë të jemi kamarierët tuaj. Duam ta bëjmë vetë. E në krahun tjetër, po, ne kemi probleme me mjedisin, kemi probleme me natyrën, kemi probleme me biodiversitetin, kemi probleme me zonat e mbrojtura, në rastin fjalë është një peisazh i mbrojtur, duhet ta korrektoni atë që shkruani, por na lini të gjejmë ekuilibrin që ju e keni gjetur vite të tëra më parë. Midis natyrës, turizmit që ka natyrën brenda apo natyrës si shërbim turistik. Na lini.